nderuar koleg, të nderuar shqiptar. Që nga dita e hën, pas dështimit të tentativës për të eliminuar fizikisht presidentin e partisë Liris Ilirmeta, dhe po thuaj se një vit pas arrestimit të doktor Sali Berishës, kam ditë që dëgjoj qoftë edhe gazetar, por kryesisht ata të mediave që paguhen mirë filli nga inceneratorët, të thonë që kanë qënë të dy president, janë nishë kryeministra, ata kanë qënë të dy president, janë të dy ishë kryeministra, por mbi gjitha, janë dy kryetar të partive të vetme opozitare në Shqipëri. Kush mendoni ju se është opozit? Adriatik Lapaj, që financohet nga ky, Endrit Shabani, që është krijuar nga mjaftistët, apo Arlin Qori, që e komandon Leart Koka, edhe jo Leza Koka dhe Erjon Veliaj. Nuk janë këta opozita në Shqipëri, opozita jemi ne këtu. Opozita janë ata që janë në shtëpitë e tyre apo në punët e tyre sot, dhe që e ndjejnë çdo ditë se ku po rrëshqasim ne si kom edhe si vend. Nuk janë këta opozita. Janë Sali Berisha dhe Ilir Meta opozita. Dhe pranda janë arrestuar sot. Njëri është në arrest shtëpie, tjetri është në burg. Sepse janë të vetmit njerëz që mund të shëmbin këtë regjim që po përpiqen të instalojnë internacionale e pederastëve. Mos prisni të gjithë shqiptarëve ju bëj thirrje, mos prisni asnjë gjë nga ndërkombëtarët. Ose BE-ja çon formular në parlament dhe i pyet gratë dhe burrat çfarë gjini e keni ju? Çfarë gjini e kanë shqiptarët? Shqiptarët nuk janë pederast. Shqiptarët janë burra, shqiptarët janë gra. Fëmijët tanë janë vajza dhe djem. Dhe kjo duhet jetë një vijë e cila nuk duhet shkelet. Ka ditë, ka muaj, ka vite që po tentohet shkelet. Është agjend, e kemi paralajmëruar. E kemi paralajmëruar dhe jam shumë e bindur që shqiptarët dita ditës po e kuptojnë. Këta duan të instalojnë një regjim duke shbërë opozitën, duke shbërë dy njerëzit e vetëm që mund të ndalojnë të gjë. Dhe prandaj ne jemi sot këtu dhe do të jemi çdo ditë. Nëse e keni vënë re këto ditë, sepse ne sigurisht nuk presim asgjë nga drejtësia, unë nuk pres asgjë nga prokurorët të cilët janë shndërruar në armë në dorën e Edi Ramës për të ekzekutuar politikisht, po edhe fizikisht, kryetarët të opozitës. Unë nuk pres asgjë nga prokurorët të cilët bëjnë presion për 3 vite, si prokurori Sotir Klapi dhe pastaj dorhiqet, çuditërisht dorhiqet, nga një dosje OFL-s. Edia Ipsen, do Tërkin Dumani se kush është. I ti takime që ka pasur në burgun e Pierit dhe presionet që ka kërkuar të bëjë. Ne kemi qarë që arrestimi i Ilir Metës, rëmbimi i ti, është hakmarje personale e ti dhe për të realizuar objektivin e madh të 100 mandateve të Edi Ramës. Po nuk do t'i realizoj dot. Dhe jo se ka drejtësi në këtë vend. Po për një arsye shumë thjesht, ta kanë filluar të zbatojnë direktivën e ngrënjes së kokave me njëri tjetrin. Njerëzit e këtij shajnë atë, njerëzit e ati kanë filluar të sulmojnë këtë. Ta do të hanë kokën, kjo nuk është ajo që ne duam të shohim këta në burg, atje ku e kanë vendin. Po kështu do të filloj, kështu do të filloj dhe ne thjesht do t'i japim një dorë atje në fund. Si që ja kemi dhe në gjithma. Kështu që mjafton edhe dora për ta hedhur në gremin. Kështu që unë i bëj thirrje gjithë shqiptarve, mos prisni nga ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët janë ata që na vinë dhe na mbushin me lajde dhe lule që kemi drejtësi kur projekti që sapo përmendi Ilda na nxjerr vendin më të korruptuar në Europë. Na duhen 8680 ditë për të zgjidhur një çështje në gjykatën e apelit administrativ. Nuk i thon 3 vite, i thon 30. 30 njerëzit vdesin gjatë kësaj kohe. Njerëzit humbasin shumë nga gjatë kësaj kohe. Ne nuk kemi drejtësi. Drejtësia në këtë vend ka marrë fund. Që në momentin që i lutem plaren drejtës të shkojnë në spak, që në momentin që nxjerrim pas gjithë ati linçimi publik dhe politik që i bëhet liderit partisë Liris, nxjerrin edhe video në Jurgis Qyrbes. Pse nuk i hetojnë? Pse nuk e qojnë deri në fund? Edhe në dosjen, pas një fakt të vërtet për Ilir Metën, edhe në dosjen, pas një fakt të vërtet për Sali Berishën, përmendet pafundësisht Edi Rama.
Përmendët Erjon Veliaj, pse nuk e thrasin si persona ndjeni minimumi? Ata që janë juristë din shumë mirë. Pse nuk zritet Erjon Veliaj? Po edhe kur del nga atje, thot i kam koleg. Mi që sot në i gjë tjetër, për shkak për katësi seksuale që ka. Ky është fillimi i fundit. Nëse ka ende shqiptar që nuk e kupton, pas veten më qaf. Edhe një pyetje të fundit kisha, për ata paramilitarët që na ofruan atë skenën e të shumtuar të rëmbimit të presidentit Partisë Lirisë dhe ish presidentit Republikës Ilir Metës. A u arritën në një qik të lonin? A ju kanë orientuar qëfar duhet blini në për supermarkete me atë të lonin që u kanë dhënë? Nëse nuk e keni kuptuar ende se qëfar pëmbroni dhe se ku jeni, në qaf e paci dhe ju veten, po ishalas po na merni dhe nem qaf. Faleminderit.